Bërëm. Avne? Jek një. Bërëm. Se duam lidhur me përgatitjet tona për seancën dëgjimore të gjykatës kushtetuese që lambat këtë javë. Në poshtë të duam lidhur me përgatitjet për mbajtjen e seancës kuvendit dhe të konstituimit të qeverisë Republikës Kosovës më njerë pas vendimet e gjykatës kushtetuese, sepse konsiderojmë që institucionet e vendit duhet të themelohen sa më shpejt, të aktivizohen dhe të marrin përgjegjësinë për qeverisën e këtij vendi për arsye ka shumë fusha cilat kanë ngecë deri më tani dhe pashtu vendi ka nevojë që të hapet perspektiva zhvillimore dhe pashtu të forcohet shteti ligjor. Në takimin e sotëm kuptohet, ashtu si tha kryetari Mustafa, një kohë ju kushtuhet dhe seancës dëgjimore edhe etapave tjera që na preshin, përfshi edhe funksionalizimin e plot parlamentit dhe etapa tjera ndërtimin e qeverisë vendit. Kuptohet tash një shqetësim për kohën e humbur, po ashtu e dim që poshtohet në listën e punëve, poshtohen shumë punë vështira për Kosovën, për shkak se vazhdon këtë qeverisja, por lajmi i mirë është që Kosova ka vendosur me ndryshu një ndryshim plot, pra jo të pjeshëm, dhe tëtë koalicioni LDK-a kë nisma, i e venit ndryshimin e plot, dhe jo ndryshim pjeshëm. Kemi diskutuar për përgatitjen e seancës para gjykatës kushtetuese, duke pritur që sa më shpejt kjo çështje të mbyllet dhe të japë rrugë ndërtimit të institucioneve tjera të cilat kanë mbetur pa ndërtuar. Vendi më shumë se çdo që ka nevojë për konsolidimin dhe ndërtimin e institucioneve dhe shpresojmë që kjo javë do të jetë java përfundimtare dhe kur do të hapet rruga e ndërtimit të institucioneve. Dua të them që në emër të koalicionit ne kemi përgatitur ekipin e cila do të hiqet nga profesori Shavjose Osmani, sa do të prezentoj argumentet tona në gjykatën kushtetuese. Ka pas një ngeqe në komunikim tash gjatë këtyre ditve. Mundohet që do të përtrihet komunikimi tash me lëvizjen vetë vendoshe, me qenë se po shihet që po vinë periudha më intenzive. Pra pritet që kjo javë shkon në funksion të vendimit gjykatës, mirë po java tjetër, ditë tjera, në javën e ardhshme mundohet që do të mbahet seanca parlamentit dhe këshisoj komunikimi do të përtrihet, shpresoj. Jo, besoj që jemi qartë, zoti Aredina e tha, kjo është një temë shumë serioze. Kjo është verifikuar në seancën e kaluar dhe kështu do të qëndrojmë. Një gjë duhet ta kemi qartë, në asnjë variant, pavarësisht vendimit të gjykatës kushtetuese, nuk do të ketë qeveri gjithëpërfshirëse, siç po pretendohet. Qeveri gjithëpërfshirëse po pa PDK-n.